Tirana is Europe's fastest growing airport. Presidenti e Komisionit Europian Ursula von der Leyen e pranishme në samitin e Bledit në Sloveni vlerësoi aeroportin ndërkombëtar të Tiranës si aeroportin me rritjen më të shpejtë në Europë. Saktësisht një vit më parë ne prezantuam planin e ri të rritjes për Ballkanin Perëndimor dhe puna ka filluar të tregojë rezultatet e para. Le të ndalemi për një moment dhe të kremtojmë këto arritje, të cilat ju, udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor, duhet të jeni shumë krenar, theksoi von der Leyen gjatë fjalës së mbajtur në hyrje të panelit, ku diskutua rreth temës një botë e realiteteve paralele. Tirana është aeroporti me rritjen më të shpejtë në Europë. Kompanitë europiane po vendosen në Serbi dhe në Bosnjë-Hercegovinë me një hap të shpejtë. Kosova, reformat ekonomike të saj janë lëvduar nga FMN-ja dhe po sjellin përfitime ekonomike. Investimet dhe infrastruktura në Maqedoninë e Veriut janë burim frymëzimi. Malizi sapo ka përjetuar rritjen e vlerësimit, kreditimit, nënvizoi gjithashtu presidentja e KE-s.